të konfliktin. Po kum nuk e ka mbi kurtin serbi. Si mund të ketë ndikim atëherë? Po mund të ketë një lloj ndikimi. Mbi LTK-n nuk e ka, as mbi PDK-n nuk e ka. Tentativën e global që shuan zjarret. Është duke luajtur, fatikisht është duke luajtur. A ka fuqin mendon? Shiko, vet sepse fuqia dhe fuqia është relative. Vet një kryeministër i një vendi si Shqipëria sigurisht që i marrë vet veten nuk mund të ketë fuqi. Por që sa i futet dhe luan me aktorë të tjerë, sigurisht që e fillon e konsiderojnë, pra në që se Rama, por e zishtë kjo punë, si te japë një shumë unë të që është fare banal. Është një soj tani si dikush që do të hytë bëhet deputetës. Ku shkon dhe të roket të dere liderit, qoftë tani Edi Rama, qoftë Sali Berisha. Sa do i zgjuar tjetë, sa do i mënqur tjetë, sa do bindës tjetë, sa do i bukur tjetë, do t'i qoj një thes në ushtarë. Përse duhet që lideri të mari tipin dhe të bëjt deputetë? Jo, a i do t'i qoj diçka, do t'i qoj diçka, edhe Rama. Kur prezentohet tani, dhe kur hynë në këtë lojë, nuk është i vetëm. Pra, a i lë t'kuptohet që shiko, ne me Vučićin merem i vesh. Në razë, ne merem i vesh, pra, unë jam Vučićin. Pra, ata tani, ata që janë më të mdhejnë dhe më të fuqishëm, shofin që Aldo s'ka arë vetëm, ka arë në kullën. Pasaj pa pritur është dhe erëla, të tre bashkë, të katër bashkë, ne kemi më shumë fuqi. Shku që, po ta shofin këshu. Pytja është a ka autoritet në Kosovë, kryeministri shqiptar. Jo, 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 mund të mos këtë fuqi i vetëm, po bashk, ka fuqi. Bashk me kë? Po në këtë rast në Vučićin. Po si mund të ketë autoritet me Vučićin në Prishtinë? Jo, prit për një sekundë, sepse ju vazhdojnë e koma të shkoni Vučićin si djalli. A i është djalli, mund të jetë djalli. Ju mëra i mbronë intereset e vëndit vetë, që nuk e bënë këtë tjetëri. Ky mbronë intereset e veta. Po ju thoni me Vučićin, duke sigur që në këtë moment e keni fshirë. Po me Vučićin, po. Serbia është një vënd që peshon më shumë në këtë rajon se sa Shqipëria, se Kosova. Po interesat e kujtë duhet mbrojë kryeministri shqiptar? Edhe njerë pra. Duhet shkojnë Bruxelles dhe thotë mos i vendosni sankcione Serbisë për mirë kuptojnë i për lidhje me Rusinë? O Ardo, unë duke qeni vetëm. Pa mund të bëjë këtë rol kryeministri shqiptar? O Ardo, unë duke qeni vetëm. Si mund të bëjë këtë rol? Unë duke qeni vetëm, e di që nuk mbrojë do të asgjë.